Gjykata e lartë ka reaguar për herë të parë pas përfshirjes së emrit të saj në përgjimet e dosjes me Zhgoran, në të cilën me ndërmjetësimin e Henri Çilit, dosja e rekursit të vëllezërve Alikoj do të trajtohej me përparësi. Sipas kësaj gjykate, ajo dosje i përket tetorit 2019 dhe as nuk është proceduar me përparësi dhe askush se ka lëvizur nga arkiva e gjykatës, pasi aktualisht dosjet që po shqyrtohen i përkasin vitit 2016 sipas rradhës kalendarike. Shkrimet në media se relatori kësaj çështje ishte Ardian Dvorani dhe Çili ishte përgjuar në një takim me një funksionar të lartë, i cili mund të ishte Dvorani, gjykata e lartë e cilëson si aludime të qëllimta. Ky aludim u përhap me nxitim në media pa kryer verifikimet minimale të fakteve dhe pa kërkuar informacion zyrtar nga ana e gjykatës së lartë, po kështu siç ndodh gjithmonë, shpesh edhe në mënyrë të qëllimshme, pa minimumin e kujdesit dhe të përgjegjësisë qytetare dhe institucionale në një shtet të së drejtës dhe me regjim demokratik, ky aludim u ushqye pas një arsye të bazuar në prova dhe në mungesë të përsëritur të respektit për veten e tyre dhe veçanërisht për institucionet shtetërore nga subjekte politike dhe persona të ndryshëm që marrin përsipër të komunikojnë me publikun dhe në emër të publikut, sqaron administrata e gjykatës së lartë. E ka takuar apo jo Ardian Dvorani, kryetarin e detyrë gjykatës së lartë Henri Çilin? Gjykata jep këtë përgjigje, duke ripërsëritur se në mënyrë kategorike nuk ka pasur asnjë lloj kontakti të çfarëdo natyre dhe me çfarëdo personi, të gjyqtarit Ardian Dvorani lidhur me çfarëdo çështje gjyqësore, përfshir edhe çështjen penale numër 52205009410002019. Por sipas gjykatës së lartë, dosjet të cilat aktualisht janë përgatitur nga këshilltar ligjor i përkasin 2016-s dhe sipas tyre ka asnjë mundësi që çështja e Alikojve e vitit 2019 të kalojë jashtë rradhë.